Fitoria kundër Partizanit ka ndezur edhe njëherë sezonin e Skënderbeut, sigurisht nuk luhet më për objektiva të rëndësishëm, por tashmë për të mbijetuar mes më të mirëve. Presidenti Ardian Takaj beson se ky objektiv është më se i mundur, por kjo është një garë që bërë dhe kuqt nuk janë përshtatur ende. Ushqyrit e dëborës zgjohen pikërisht atëherë kur shumë pak pritej. Nuk arrijnë të fitonin për ballë Kastriotit, për eventit, çka të tillë kundër Partizanit. Një fitore e madhe që jep më shumë besim për pjesën e mbetur të sezonit, se mund të mbijetojnë mes më të mirëve. Fakt të cilin e pranoi dhe presidenti Ardian Takaj pas përfundimit të sfidës. Fitore që ka një shpresë, si një shpresë për mbijetesën. Normal, se nuk kemi hiq dorë, se janë 13 ndeshje të tjera që nuk është se kemi rivalët tonë janë larg. Atë këta do janë serioz deri në fund luajtë. Normalisht objektivi për mbijetesë është dhe i arritshëm. Ky është një objektiv rrisi në shtëpinë e Skënderbeut. Për herë të parë që pas rikthimit në elitë diskutohet mbijetesa. Për presidentin Takaj është më e lehtë të luftosh për titull se sa për mbijetesë. Duket ky niveli këtu poshtë është më i vështirë. Ka probleme shumë më të mëdha, ka probleme arbitrimi, probleme. Edhe duhet ta përballosh ndryshe. Miguel Memeli shijon këtë fitore për ballë Partizanit. Për trajnerin e Skënderbeut, ky sukses vlen më shumë se sa 3 pikët, pasi i jep një dozë të madhe në aspektin psikologjik. Ka në aspektin moral, psikologjik jashtëzakonisht, sepse morëm 3 pikë nga një kundërshtari për titull kampion. Do të kemi një qëllim që të arrijmë objektivin final, shpëtimin nga kategoria. Pavarësisht